السلام عليكم، انا جاوبت تلفوناتها. عليكم السلام، كوش برشيدت؟ jam një motër nga Lugina Preshidhës. Ordroni, cila është pyetja juaj për hoxhën? Po, thjesht dhe kur të bësh, si duhet mi mbaj durt fena, të shtrira në te gjuri apo në lartë mi mbaj? Mirë, kemi të qartë pyetjen. Ju falenderoj për telefonatën. Selam aleikum. Sejdet, do më thonë sejdeja për femrat. A duhet t'i ngjesin duart për toke, apo duhet t'i ngrisin duart për toke? Këtu të na, kur e mësojnë dhe më thonë sejgjën, bëhet një dalim mes sejgjës gjinisë femërore dhe sejgjës gjinisë mashkullore. Dhe thënë se dhe do gjinia femërore duhet t'i ngjet duart për toke, kur se gjinia mashkullore duhet t'i ngrit duart për tokës. Se i përket kësaj qështje, argumentet fetare, dhe këtu kanë atë e kanë një arsytim, dhe do të se femra kur të falet duhet jetë ma e mbledhur, trupi i saj dhe më thonë dhe dukja e saj, dhe kjo është arsyetimi i mirë, po normalisht, si kurse gjithë në edhim, për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sallu kema rejtu muni u salli falluni, ashtu si kurse më shenë i mu duke u falë. Dhe kjo i urdhë një për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam i dedikohet edhe meshkujve edhe femrave. Andaj ulemat kanë thonë që nuk ka dalim mes namazit femrës dhe mashkullit në asgjë, në përveç të rastit ku ka argument që e bën veçimin. Në këtë rast, argumentet vetare e thënë të kundërtën, vile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë muslimanve mos shkoni në sejdë, sikurse shkon qeni, do mund të ngjitni brylat për toke, por ngritni ato prej toke edhe ndani ato prej brinjve. Dhe ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vlen sikurse për meshkujt ashtu edhe për femrat, edhe kjo që është më mirë për femrën kur shkon sejdë, mos t'i mbështet brylat e saj për tokë, por t'i mban lart tokës.